Për shkak të skadimit të mandatit të prokurorit Vladimir Miloševski dhe kërkesës që edhe prokurori Zlatko Bikovski t'i merret lënda, sot përsëri u shtyi gjykimi për rastin mitmarrje. Lideri i Lidhjes Socialdemokratike të Maqedonisë Zoran Zaev i akuzuar për mitmarrje, para gjykatës u shpreh se Bikovski është pjesë e një grupi të organizuar që prokurorinë publike e përdor për të montuar procese gjyqësore kundër tij për motive politike. Na vistin se slučaj na Katar za vrf. Ndodhi kulmi i turpit në gjyqësorin e Maqedonisë. Zlatko Bikovski, i cili e drejton të rastin Puçi, erdhi të zëvendësoj Vladimir Miloševskin. Për Miloševskin konstatuam se nuk ka kompetencë që të përfaqësoj një akt akuzë të këtill. E njëti Bikovski më parë deklaroi se ka të drejtë të jetë përfaqësues në një seancë të këtill. Gjë që është një kontradikt absurde. Kjo ishte arsye që gjykatës Diana Gruevska Ilievska dyherë ta ndërprerë gjykimin, që në fund të vendos për shtyrje të seancës. Deri atëherë, mbrojtja e Zaevit duhet të përgatisë të gjitha provat me të cilat do të kërkojë që prokurori Bikovski t'i merret lënda. Pas kësaj, prokuroria përgjegjëse duhet të vendosë se ato t'i pranojë kërkesat e mbrojtjes së Zaevit dhe në vend të prokurorit aktual të caktojë një prokuror tjetër që do ta përfaqësonte akt akuzën për rastin mitmarrje. Avokati Jekim Nedelkov kërkoi ndërprerje të procedurës për rastin mitmarrje. Kërkojmë ndërprerjen e procedurës për këtë rast derisa prokuroria speciale nuk prononcohet për padinë penale të Zaevit, që ka të bëjë me publikimin e incizimeve nga masat e caktuara hetimore të lidhura me këtë rast. Në rastin mitmarrje, lideri i LSDM-s akuzohet për marrje të mitës nga biznesmeni i Strumicës Ivan Nikolov. Seanca e ardhshme është caktuar për 23 shkurt.